Sara dhe DJ PM janë ndër çiftet më të komentuar që pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP Albania. Së fundmi ajo i është përgjigjur pyetjeve të ndjekësve të saj në rrjetin social Instagram, ku dikush e ka pyetur në lidhje me punën e saj të parë, por Sara nuk ka nguruar të përgjigjet kësaj pyetjeje. Kam punuar për herë të parë në një exchange për 3 muaj vere. Prisja klientët që paguanin ujin, drita dhe internetin, shkroi ajo. Një tjetër pyetje kishte të bënte edhe me faktin se si shkon ajo me familjen e DJ PM. Sara shkruan: "I kemi raportet shumë të mira, i kam takuar të gjithë në fakt përveç motrës së vogël." Më herët Sara zbuloi edhe nëse komentet e pavërteta për PM e lëndonin atë. Njerëzit atë pun kanë, gjithmonë e kanë diçka për të thënë si për mirë, si për keq. E rëndësishme është që ne jemi në rregull me njëri tjetrin, shkruan Sara. Ajo ka zbuluar më shumë për lidhjen e saj me PM. Sara tregoi se distanca me njëri tjetrin i ka lodhur, por dyshja ja del të takohen çdo javë dhe gjërat po shkojnë mirë.